Ambasadori i Kosovës në Shkup, Gjergj Dedaj, është kontaktuar nga gjykata speciale. Dedaj ka shkruar në Facebook se është telefonuar nga specialja dhe është njoftuar si është caktuar prokurori i rastit. Përkundër dëshirësime në çdo rast, ti përgjigjen ftesës së gjykatës speciale për të dëshmuar luftën epike, të drejtë dhe çlirimtare të UÇK-s, shkruan Dedaj në Facebook. Ambasadori Dedaj në një deklarat ekskluzivisht për televizionin Koha disa ditë më parë ka folur për gjykatën speciale. Ai nënvizon se nuk mund të jetë UÇK-ja organizatë kriminale përderisa kemi qenë partneri NATO-s dhe sulmet që janë kryer nga NATO kanë qenë në bashkëpunim me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. UÇK ka mbrojtur vatanin dhe shtëpinë e vet. E mbrojtja nuk mund të quhet kriminalitet nga një gjykatë arbitrare, thot Dedaj. Këtë bota e din se NATO ka intervenu në Kosovë për me nëllë genocidin sërb. E gjithë bota din se NATO ka qenë domthonë edhe partner me ushtrinë qëndrimtare të Kosovës dhe nuk e besoj edhe nuk e kemi të qartë se ti, si tash domthonë ushtria qëndrimtare e Kosovës qenë ka ndërmarrje si që kanë quajtë kriminale kur dihet se ajo ka qenë mbrojtje të pragut shtëpisë, të dinitetit, të vendit tonë. Në UÇK-ja s'ka shku me luftu fare asë një milimetr në teritorin e Serbisë, por kemi qëndru në vatrat tona, mbrojt familjet tona, në vendet ku, dhe më thonë, ushtria dhe policia serbe kanë bërë genocid, kanë me metodat ma fashiste, kanë bërë 400 masakra në Kosovë, kanë dhënë mbi 20.000 femra në Kosovë dhe kemi afër 15.000 vrarë dhe edhe zhdukun janë rrëth 2.000 trupa që i kanë marrë me vetë, i kanë varos edhe i kanë zhduk dhe tash të delë se UÇK-ja qenë ka organizatorisë është pa drejtë. Ambasadori Deda i tha se nëse Bashkimi Evropian ka dëshirë që të bëj pajtim mes Kosovës dhe Serbisë duhet të bëj veprime konkrete. Fajtorët dhe kriminalët e luftës nuk duhet të kërkohen në Kosovë për në Serbi. Madje ato kanë poste të rëndësishme atje, ndërsa para disa vitesh kanë bërë masakra në vendin tonë. Drejtësia duhet të jetë e barabartë dhe jo e njëanshme, përfundoi ambasadori. Unë mendoj se nëse Bashkia Ndërkombëtare ka dëshirë të kontribuojë procesit pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë, duhet të ketë një standard korrekt. E standardi korrekt është krimet, domthonë të merren parasysh të dënohen nga gjitha palët. Domthonë jo vetëm të ketë një drejtësi një etnike, një drejtësi të njëanshme dhe arbitrare, sepse nëse kërkohen kriminalet që kanë bërë gjenocid edhe vrasje krime në Kosovë, ata janë në Serbi dhe shëtitin shlirëshëm në për Serbi dhe kanë edhe pozicionet ndryshme të rëndësishme në jetën politike dhe shoqërore të Serbisë dhe atje duhet të kërkojnë kriminalet. Në Kosovë, domethënë ka një shkarje, ka një keq kuptim dhe unë mendoj se Bashkia Ndërkombëtare shumë shpejt do ta merr veten dhe do ta gjykoj drejt situatën që ka ndohë në Kosovë në vitet e luftës 98-99 dhe do të nxjerr para drejtësisë ata që vërtet kanë bërë krime dhe gjenocid në Kosovë edhe ata janë ushtarët, domethënë generalet, urdhërdhënësit e krimeve që ka ndohë në Kosovë. Deda i tha se i ka thënë prokurorit që shqetësimi i tij më i madh tash e 22 vjet është edhe mosbardhja e krimit serb mbi 10 rantar të familjes së tij, si dhe mosbardhja e masakrës së Mejës së Gjakovës, ku forcat serbe më 27 prill të vitit 1999 vranë mizorisht mbi 380 civil shqiptar të pafajshëm. Ndonëse askush nuk është arrestuar nga serbët për këtë masakër kundër njerëzimit, shkruan ambasadori Gjergj Dedaj në profilin e tij zyrtar në Facebook.